Partia Demokratike akuzon se pas proceset të vettingut janë mbajtur në sistemin e drejtësisë, gjyqtar dhe prokuror në kundërshtim me ligjin, të cilët i shërbejnë Edi Ramës për të mbajtur nën kontroll organet e reja të drejtësisë. Deputeti Gent Strazimiri, duke paraqitur dokumente, tha se antari i Këshillit të Lartë të Prokurorisë Bujar Shehi ka qenë bashkëpunëtor i sigurimit famkeq të shtetit. Ligji e ka shumë të qartë, një bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit ndalohet të bëhet pjesë e organeve të reja drejtësisë. Më konkretisht, kushti pengues ligjor parashikohet nga nenën 105, ku thuhet se kandidatët duhet të mos kenë qenë antar, bashkëpunëtor ose të favorizuar të ish sigurimit të shtetit. Po përse për sigurimcin që në shkollë të mesme, Bujar Sheshi, via e kuqe e ligjit nuk ka funksionuar. Si ka mundësi që ai aplikoi dhe kaloi vettingun me shpejtësi pa u bërë verifikimi figurës siç e kërkon ligji? Bujar Sheshi nuk duhet të ishte antar i Këshillit të Lartë të Prokurorisë, por Arta Marku e kualifikoi në kundërshtim me ligjin në mënyrë që qeveria dhe ajo vetë ta shantazhojnë për ta mbajtur në kontroll. Opozita në deklarata të shpeshta të saj ka akuzuar kryeministrin Rama se ka ndikuar për të marrë kontrollin e organeve të reja të sistemit të drejtësisë shqiptare në mënyrë që më pas t'i përdorë sipas interesit të tij.